Në këtë rast, kush duhet ndërhynte? Një fëmijë mitur ka moshën për përgjegjësi penale mbi 14 vjeç. Mbi 14, pra jo nën 18, jo mbi 18 siç e mendojmë ne. I mituri mban përgjegjësi penale, mosha për përgjegjësi penale mbas në 12 të kodit penal fillon mbi 14 vjeç. 14 vjeç për kryen e pra ai fëmijë me ato pllaka rrezikon dhe 16 vjeç për kundërvajtje penale. Tani dhe me ato pllaka ai mund të ketë pas dorë. Mbaje pak i lutem regjia si foton, fillim të kronikës. Jo, është tjetër. Ecim pak më të është tjetër që po ta vesh ai, po i numërohet. Ja ku është fëmia aty i qet, turma e qet, policia e qet, ai me pllaka në dorë. Po pra, është foto më skandaloze. Në vend dyshim, ndoshta kush e di kush i ka fut, mund të fut. Po. Ndosh nga Partia Demokratike ose një subjekt tjetër. Mund të ketë fut që dalin që u futën të miturit. Duhet provohet që pikërisht këta të mitur, që është aty se mund t'i kesh pllakat me vete. Ajo dihet se ti këto pllakat nuk i more ti mash në xhep aty. Pra mund gjë, por te çdo dyshimi të arsyeshëm, pamjet filmike tregon që ky person me këto pllaka ka qohuar në mbi forcat e rendit. Dhe ky është kundërshtim. Pra ke i bëni kush mban përgjegjësi për këtë fëmijë tani? E para mban përgjegjësi penale vet. Pra është vend vet përgjegjësi penale. Në rast të shtyr në bashkëpunim nga personat e tjerë, kjo vepër penale, domethënë shtyr një mitur në krip, por bëhet fjalë për të mitur nën 14 vjeç, ky domethënë vepër penale duke më shumë se 14 vjeç. Vepra penale është bërë në bashkëpunim në rast të kemi të bëjmë me 17 vjeçar mos gaboj apo jo Ermala, pak të kështu fol, ata që janë të shoqëruar janë 17 vjeçar. Kanë lehtësira, qoftë për masat e sigurimit, qoftë ka dhe lehtësira tjera procedurale. Qoftë se një i mitur, një i rritur, për të njëjtat kushte mund të qëndrote në masë tjetër sigurimi, këta të miturit nuk mund të qëndrojnë në masë tjetër sigurimi dhe masat e dënimit, se mund ndodhë që je me detyrim paraqitje dhe dënohesh me burg në fund, kurse këta kanë dhe përsa e përket dënimit penal, kanë dënime krejt tjera në ndryshime nga të rriturit. Ky fakt është i provuar që ato e kanë ato pllakat në dorë, po të kemi para dhe është bërë mirë që vetëm media këtu është brenda standardit që e ka mbuluar fytyrën. Paktën këtu jemi shumë korrekt. Ka dhe episode të tjera që ka edhe rregullat për të miturit, sepse s'duhet dalin pamjet filmike të miturit. Pas është domethënë shkelje e kodit. Jo, ajo un po isha në koment live të protest dhe ajo më bëri menjëherë përshtypje se dukej si një ngjarje shumë normale Karanxha. Pra dikush kishte 6-7 pllaka dhe i mbante aty dhe normalisht që i ka hedhur. Gjatë përshkallëzimit të protestës, po ky i mitur së bashku me një 3-4 grupe të rinj, të cilët orientonin me gishta, i kemi me pamje filmike, e orientonin me gishta duke drejtuar se çfarë duhet bënte. Pra kjo